mbaj në studio një mjek kirurg nga turk, I cili vjen sonte për të folur pak për punën që ai bën në këto kohra të tmerrshme që po jetojmë Covidi. Mos harroni keni dhe sëmundje të tjera ku duhet të operoheni. Ftoj në studio. Ai vjen nga spitali turk, nga spitali turk ndërkombëtar ose anglisht International Turkish Hospital që keni në qendër të Tiranës, fiks pas dyrave të kuvendit të Shqipërisë. Denis Tihan. Doktor Tihan, mirëmbrëma. Kënaqësi që më erdhe në studio. Kemi një vajzë ndërkohë në kufjen e doktorit që quhet Erisela, në mos gaboj, dhe është përkthyesja. Mirëmbrëma Erisela. Mirëmbrëma Cani. Faleminderit Erisela që më erdhe sonte. Faleminderit ju. Doktor, para se të flasim bashkë dhe të më flisni pak për kirurgjinë që ndodh në ITH, më ne të bëj një prezantim të shkurtër të spitalit, doktor. Ky spital pra ITH-ja është pozicionuar zonja Zotëri në zemër të kryeqytetit të Shqipërisë dhe ofron një gamë të gjerë shërbimesh, të cilat përmbushin gjithë nevojat tuaja, përmes një stafi të kualifikuar dhe mjekëve turq dhe shqiptar që janë atje. Në këtë spital ofrohen konsulta specialistike të gjitha llojeve, si për shembull diagnostike imazherike, fertilizim in vitro, analiza laboratorike standardeve europiane, diagnostikim Covidi dhe post-Covidi, ndërhyrje kirurgjikale të gjitha llojeve, si dhe shërbim urgjence 24 orë. Mos harroni, trajtimet Covid-19 dhe post-Covid kryen gjithashtu në këtë spital, pra në ITH, si një spital motor në Turqi, tek Istinia University Hospital. Të gjithë njerëzit që kanë një policë sigurimi shëndetësor në kompanitë private sigurimit mund të kryejnë check-upin rutinë mes të bllokut, pasi ITH zonja Zotëri është partner me të gjitha kompanitë private sigurimit. International Turkish Hospital gjithashtu bile duhet thënë që sonte do të ndalemi pikërisht duke qenë te ITH-ja, do ndalemi te departamenti i kirurgjisë përgjithshme, I drejtuar nga një staf I kualifikuar mjekësh nga Turqia. Në këtë departament kryen ndërhyrje specifike në fushën e kirurgjisë, të cilat realizohen dhe jashtë vendit me metodat më të reja dhe mjetet më inovative. Mos harroni, nuk ka nevojë të shkoni në Turqi, mjekësia turke vjen tek ju, mos e harroni. ITH ndodhet ish blok pas kuvendit të Shqipërisë. Profesor doktor Denis Tihani, ju jeni profesor I asociuar, keni lindur në Stamboll në vitin 1976, keni përfunduar Fakultetin e Mjekësisë Përgjithshme në Universitetin e Stambollit, ku jeni specializuar doktor si kirurg I përgjithshëm. Gjithashtu ju punoni si asistent profesor pranë Universitetit të Shkencave Mjekësore në Bursa. Ju keni shumë botim dhe artikuj shkencor, doktor Tihani, artikuj shkencor ndërkombëtar në fushën e kirurgjisë, dhe mbani titullin doktor shkencas që prej vitit 2019. Pas marrëveshjes bashkëpunimit me ITH-n, pra International Turkish Hospital, tani ju gjendeni në Tiranë, në këtë spital, në departamentin e kirurgjisë së përgjithshme. Doktor Tihani, pa humbur kohë, më thoni ju lutem, cilat janë risitë e ofruara në departamentin e kirurgjisë së përgjithshme në International Turkish Hospital? Cilat janë risitë që ju ofroni? First of all, hi, hello. Actually, till now, in the International Turkish Hospital, the medical staff were performed almost every surgical procedures. But from now on, the medical staff are applying laparoscopic surgery in field of general surgery, actually, especially. Së pari, dua t'ju përshëndes dhe doja t'u thoja që nga ky moment të gjitha ndërhyrjet që janë kryer në International Turkish Hospital janë kryer në umbrellën e kirurgjisë të përgjithshme, por tani ITH do t'i drejtohet kirurgjisë me anë të laparoskopisë. Bukur. Atëherë, doktor Tihani, çfarë është laparoskopia dhe cilat janë përparësitë e saj krahasuar me kirurgjitë klasike? Well, actually, laparo means abdomen, and scopy means to look. Basically, the word laparoscopy means looking inside the abdominal cavity by some special tools.
Laparo do të thotë abdomen apo bark, ndërsa skopi do të thotë që të shohësh. Pra laparoskopi do të thotë që të shohësh brenda kavitetit abdominal apo brenda hapësirës të barkut me mjete speciale, duke u futur me mjete speciale. And actually, laparoscopic surgery was first performed in France by a French surgeon called Philippe Muret in 1984. Yes, in 1984. And since then, laparoscopic surgery has always been a trend topic in surgery. Erzela? Kirurgjia e parë laparoskopike është kryer nga një kirurg francez i quajtur Philippe Muret prej vitit 1984 dhe që prej atere kirurgjia laparoskopike është bërë një trend në kirurgji. Almost all kind of surgical procedure can be performed by laparoscopic way. But there is three surgical procedures should be performed in laparoscopic way. The first one is cholecystectomy, the second one is anti-reflux surgery, and the third one is obesity surgery. Në ditët e sotme, të gjitha ndërhyrjet kirurgjikale mund të kryen me metodën e laparoskopisë, por veçanërisht 3 procedura janë kryesore që duhet përzgjidhen për të kryer me laparoskopi, siç është kolecistoektomia, që do të thotë heqja e tëmthit me një ndërhyrje shumë të vogël, është kirurgjia për refluksin, pra antirefluks, dhe kirurgjia për të korrigjuar obezitetin. Sigurisht. Because these three surgical procedures, the laparoscopy is considered right now as a gold standard for these three operations. Për këto 3 ndërhyrje kirurgjikale, thuhet që laparoskopia tani është kthyer në një golden standard apo në një standard të artë. Qartë. That means we should start and we should finish the operation by laparoscopic way in this kind of patients. Kjo do të thotë që ne duhet ta nisim procedurën me laparoskopi dhe duhet ta përfundojmë pikërisht me laparoskopi në këta pacientë të përzgjedhur për këto patologji që përmendëm. We don't do any open surgery in these patients. Ne nuk bëjmë asnjë kirurgji të hapur në këta pacientë. Në këto tre ndërhyrje, po. Në këto 3 ndërhyrje, po. And also, some other procedures also may be performed by laparoscopic way. For example, cancer surgery. For example, colorectal cancers, distal gastric cancers, or even pancreatic cancers. Kemi edhe disa ndërhyrje të tjera që ne mund të përdorim laparoskopinë, si procedurat apo ndërhyrjet kirurgjikale onkologjike, por vetëm në pacientë të përzgjedhur dhe mund të përmendim si kancerin kolorektal, pra kancerin e zorës të trash, apo kancerin e pankreasit. Edhe kancerin e pankreasit mund të bëhet me laparoskopi? Po edhe kur është masë e madhe për shembull, doktor? Also the Yes, of course, in selected patients, we should select the patient. Në pacient selektuar, po. There are some indications and contraindications, but if the patient is selected, yes, we can perform in every single open surgical procedures by laparoscopic way. Pra në qoftë se kemi targetuar apo selektuar pacientin që vërtet përfiton nga laparoskopia, ne mund ta përdorim këtë procedurë gjithmonë. Duhet thënë që shqyrë më në fund që shkenca po avancon kaq shumë, sepse kur e mendon që është vetëm një tub i hollë, doktori nuk e tha, po çon si ka është një tub i hollë që hapet një vrim në bark ose 2 vrima varet, domethënë dhe vetë tubi bashkë me kamerën dhe punojnë atje pa hapur barkun fare dhe pastaj kur hiqen tubat, ajo vrima e vogël mbyllet më një herë dhe pacienti mund ngrihet direkt të ikë në shtëpi apo jo, doktor? Është pak a shumë kjo? Unë e thash fjalë thjeshta, po. Yeah, artistic and charismatic, yes.
Artistike dhe karizmatike, thot doktori. Yeah, we place some, we call them trocars. We place trocars into the abdominal cavity and we inflate the abdomen by carbon dioxide and to make a space to work inside the abdominal cavity. And then we perform the surgery by some special tools, looking through the video, through a screen, and we perform the surgery. Pra kur futim këto mjetet në trupin ton dhe ne krijojmë një fryrje me dioksidin e karbonit për të krijuar hapësirë që ne të punojmë dhe çdo gjë bëhet me këto vegla dhe lëvizet nga duart e kirurgut dhe çdo procedurë shifet në video dhe në kamera te monitori që kirurgu ka përballë, pa e parë barkun nga brenda. Është fantastike, fakt, duket si qesharake, po kur e mendon, doktor, për shembull, unë që hoqja para ca kohësh, para ca vitesh hoqja një gur në tëmbë, të më thanë që du ta heqësh, sigurisht atje skoptova gjë, po më thanë që barkun e fryn, bëhet barku komplet si tollumbace, fryhet bën rrugëse me çfarë, me atë ajrin që thatë ju, dhe pastaj fut një tub këtu, është një vrim këtu, një vrim diku këtu, më duket se jo dhe një vrim afër kërtisë, më duket se më kanë hap tre vrima doktor për të më hequr një gur në tëmbë. Unë të regoj gjithë operacionet që kam bërë se më ekstojnë shumë, të nuk e di pse, nga që e dua shumë atë thuaje, narkozën. Pyetën kur të vënë gjuma ajo është një çfarë eksitimi është e papa. Vetëm se gjuna që s'kemi përkthyse me simultane sot gjuna se po humbazim kohë. E Risela ishte radhë me kaluar më duket, çero? Mos, Risela pse s'erdhe këtu, Risela dishi më shpejt. Po. A doktore, kuptove? Çfarë thash? I'm listening. E pra. Okay. The procedure and he took. Ja. Duhet përkthim simultan se ndryshe. Yeah, we perform we do laparoscopic cholecystectomy with 3 or 4 trocar. So po pra, të vogla fare. Yeah, like that. Fantastike. The incisions are just 1 centimeter, that's all. Është 1 centimetër, po fiks. 1 centimetër është prerja e vogël kirurgjikale. Është fantastike. Doktor Denisi, çfarë është balloni gastrik? Balloni gastrik dhe si realizohet kjo procedurë që na bën të humbasim peshën? Dhe pastaj do të pyes edhe për botoksin gastrik si aplikohet. Më thoni një herë, balloni gastrik çfarë është dhe si realizohet kjo procedurë që na bën të humbasim peshën? Ka shumë njerëz që operohen sot për të humbur peshën. Balloni gastrik. Well, actually, those two procedures are very easy regarding to surgical procedures. We use endoscopy, gastroscopy, to put a silicone-based balloon into the stomach, and we fill the balloon by a saline solution. So basically, we put a mass into the stomach. Pra, me anë të endoskopisë dhe me anë të anestezisë, ne futim një ballon silikoni të mbushur me një lëndë ujore të kripur dhe ne brenda në stomakun e pacientit krijojmë një masë të caktuar dhe ajo rri fryrë si një balon. And that's because of the balloon, the patient has no longer any feeling of craving or hunger, and it's up to 12 months. Si rezultati vendosjes të balonit, pacienti nuk ndjen asnjë lloj nevoje për ushqim apo nepsi, siç i themi ne, apo nevojën të ketë urrë të pa kontrolluar. Dhe kjo zgjat për 12 muaj, më shumë se 12 muaj. Dhe kjo na bën të humbim peshën. Po e futim balonin në stomak, doktor? Yeah. Edhe e frym? Translation, please. He is asked. Yes. It. Yes, exactly. By the gastroscopy. Me gastroscopy, po. Yeah. Po e mbajmë vetëm një vit? With 6 to 1 year, 6 months to 12 months.
nga 6 muaj deri në 1 vit. Dhe pastaj e heqim. Yes, we replace it, we took it by the same way. Ne e heqim prap me të njëjtën procedurë, me anestezi dhe me endoskopi. Po ka shumë pacientë shqiptar që vinë për dobësuar dhe bëjnë balloni gastrik te ju, doktor? Ose në Turqi, nuk ka rëndësi, po flasim mirë këtë doktor në International Turkish Hospital. Yes, yes, because it's easy to tolerate, less complication, less pain. It's not a surgical procedure, actually, it's a minimally invasive approach. Yeah. Është një procedurë lehtë, është shumë komode, nuk është një ndërhyrje kirurgjikale, është një ndërhyrje mini-invazive dhe pacientët e preferojnë për ta bërë këtë, për të arritur qëllimin, pra humbjen e peshës. Po, balloni gastrik, doktor, është një procedurë që s'ka lidhje me prerjen e stomakut, me ngushtimin e stomakut që e bëjnë rëndom tani. Pra me kirurgjinë, me këtë pjesën që e zvogëlojnë stomakun, që të mbasin peshën. Është tjetër gjë balloni gastrik. Nuk ka lidhje me... If you are mentioned about the gastric banding is another procedure. It's a surgical procedure, and nowadays we surgeons leave this operation. But we perform sleeve gastrectomy, gastric bypass, transit partition, those kind of surgical procedures, and yes, in obesity surgery. Janë 2 procedura të ndryshme, balloni gastrik nga këto procedurat e tjera që bëhen për kushtimin e stomakut, ato janë kirurgji e mirëfillt, dhe ne bëjmë sleeve gastrik, që quhet ky ngushtimi i stomakut, bypassin e stomakut, edhe është edhe një ndërhyrje tjetër që është bipartition gastrik, që është përsëri me të njëjtin qëllim, por këto janë ndërhyrje të mirëfillta kirurgjikale, ndërsa balloni gastrik është diçka mini-invazive për pacientin. Po mirë, këto ndërhyrje tjera kirurgjikale, doktor, ju i bëni me laparoskopi? Apo këto duhen bërë me çarje? Ngushtimin e stomakut, për shembull. Sure. Bëhen. Yeah, it's gold standard. Laparoscopy is gold standard in obesity surgery. All obesity surgical Bëhen me laparoskopi. Bëhen me laparoskopi, sepse është gold standard, domethënë standard i artë për të përdorur laparoskopia në obezitet. Doktor, më thoni ju lutem, ose më tregoni dot çfarë është kirurgjia bariatrike, nëse e thash mirë termin e sakt, bariatrike, ç'do më thon? Actually, bariatric surgery is obesity surgery. We don't use the word obesity surgery between us. We use, in general, metabolic and bariatric surgery. And kirurgjia bariatrike është, si të thuar, sinonim me kirurgjinë e obezitetit, por ne nuk përdorim termin kirurgjie obezitetit, po përdorim termin bariatrik apo kirurgji e smundjeve metabolike. Dakor, është thjesht për të kamufluar, mos themi obezitet, të themi bariatrike, pra në fakt është e njëjta gjë. Yes. It's a more scientific name. Ky është emri më shkencor, bariatric surgery, kirurgjia bariatrike. Pra është e njëjta gjë. It's the same. It's the same. Yes. Actually, the 30% of world population today are morbid obese, are suffering from morbid obesity. Ato që hedhin barku. It's very common, actually. Their body mass indexes are more than 40. Duhet përmendim që 30% e popullatës sot vuan nga sëmundja e obezitetit dhe indeksi i masës të tyre trupore është mbi 40, pra është obezitet shumë i lartë. And bariatric surgery is our last shot, last chance to cure obese patients.
Dhe kirurgjia bariatrike është goditja jone fundit, plumbi jone fundit për të trajtuar obezitetin, pasi kemi provuar të gjitha metodat e tjera të më përpashme. Pa, a fitohet lufta me dhjami, doktor? Actually, pra, jemi detyruar në një moment ose i tjetër të mbrim të gjithë të ju, apo jo? Actually, të gjithë të ju të na fusni atë dhe të... The real treatment of obesity is not being obese. Qa thotë Erisera? Qëllimi kryesor i trajtimit të obezitetit është mos të jesh obez. Jo qak, të dim, dakor. But if the patient cannot lose weight by the medical way, so we need to interpret in these situations. So the patient underwent surgery. Dhe në qoftë se pacientët nuk humbin do të pesh me mënyrat mjekësore, ata patjetër duhet të shkojnë te kirurgjia. But those are very complicated and advanced techniques, so it's very detailed, so it takes time to talk about very specifically. Të gjitha këto teknikat e kirurgjisë bariatrike janë shumë specifike dhe do na duhet shumë kohë, thotë, që t'i sqarojmë të gjitha me detaje të mëtejshme. Na duhet një emision tjetër. Vërtet? Kur thoni disa teknika, pse ka disa teknikat kirurgjisë bariatrike siç e quajnë tani? Do të gjem një përkthim simultan se ndryshe nuk ka kuptim. Those are the most common techniques, and but it's very advanced. It needs advanced laparoscopic skills to perform those kind of surgery. Për të bërë të gjitha këto ndërhyrje kirurgjikale, ne duhet kemi teknika speciale për të ndërhyrë. Do të thonë duhen teknika shumë të avancuara për të ndërhyrë dhe për të pasur sukses. Especially gastric bypass or transit bipartition, ileal interposition. Those are very severe and hard techniques. Që është bypassi gastrik apo bashkimi bipartition of transition, që është bashkimi i zorve, dhe këto janë teknika shumë të vështira dhe shumë të komplikuara për të realizuar. Qerxhe Sara, sepse dëgjoj fjalën bashkimi i zorve. Se bëhet doktore dhe bashkimi i zorve? Kur e mendon njeriu për rreth shka brenda në bark, kur e mendon ai është sa qesharake, aq edhe të mëshme. Shqyrë që janë këta, se ndryshe do kishim marrë fund. For example, the most common surgical technique in obesity is sleeve gastrectomy. Sleeve gastrectomy means we took more than half of the stomach and made a stomach like a tube. E bën si tub pra stomakun. Erisera, kirurgjia sleeve gastroektomi është kirurgjia që ne një pjesë të stomakut e heqim dhe ne e kthejmë stomakun si një tub për të zvogluar volumin. And this is we reduce the volume of the stomach, and the second gain, there's a hormone called ghrelin. And we reduce also the ghrelin levels in the body. The ghrelin is a kind of hormone that when it's the level of ghrelin is high, you feel hunger. Përveç se ne zvogëlojmë volumin e stomakut, ne ulim dhe nivelin e hormonit grelin, që kur është në nivele shumë të larta, ne ndjejmë shumë uri. Dhe duke bërë këtë ndërhyrje, ne ulim nivelin e këtij hormonit dhe pacienti nuk ndjen më uri. Kështu që përfitimi është humbja e peshës në fund. Po pra. And if we take intestinal loop and make an anastomosis to the stomach, to the residue of stomach,
And this is transit bipartition, because the meals are taking the two roads to go to the intestine, the normal route and the anastomosis. Okay. Do ta shpjegoj në mënyrën më të thjeshtë. Nëse ne bëjmë ndërhyrjen kirurgjikale, pra heqjen e stomakut dhe bashkimin direkt me intestinin, pra që është zora e hollë, ne krijojmë një rrugë më të shpejtë për të shkuar ushqimi, sepse në rrugën normale ushqimi shkon në fillim në stomak dhe pastaj në zorë, duke bërë ne këtë bashkim, ne bëjmë që ushqimi nga goja të kaloj direkt në zorën e hollë. Që ka gjithë njerëz të shkretë, vetëm se nuk kanë mundësi që të kenë kujdes dhe të mos hanë shumë, ose të mos hanë keq, dhe të përfundojmë patjetër te doktor Cani, që mund të gjeni te Stali International Turkish Hospital. Doktor, keni ardhur tani vonë në Tiranë apo keni sa kohë keni qenë në Tiranë? Apo shkoni dhe vini? Well, I'll be here. A jeton këtu? A e Risela? He will be here, yes. Çdo me thënë? Do jetë këtu. A do jetë këtu? Dakor, doktor. Do me thënë, për gjithë tha që tani pasi na dëgjuan këtë bisedë, janë obez për shembull. Edhe ju ka ardhur fundi, nuk durojnë dot më. Tani dinë se ku t'ju gjejnë. Para është fare e thjeshtë, keni në qendër Tiranës, si asnjë spital tjetër, duhet thënë, është në qendër Tiranës, mund të shkoni me këmbë, bleni makinë në diku në një parking, dhe mund të shkoni me këmbë, e keni fiks pas zyrave të kuvendit të Shqipërisë, gjithë me një parking atje, në blok, mund në blok e gjeni, ose dhe qëse nuk shkoni do direkt, por do një informacione më shumë, mund ta besoj se jeni të mençur për ta shënuar të numrin e telefonit që keni një gjysmëor që keni këtu 20 minuta, në ekran shënoj atë numrin sepse do ju duhet patjetër do merrni telefon dhe nëse ju pëlqeu doktori që kam në studio, do kërkoni të thoni duam të takohemi të bëjmë një konsult me doktor Tihanin dhe atje do gjeni çdo shërbim. Doktor, unë do kem shumë dëshirë që të flasim prapë për këto teknika, ndoshta edhe më në mënyrë detajuar. Sonte do ju lë tani të lirë sepse keni edhe punë të tjera dhe radhës tjetër Risela më premtoi që do gjejmë një mundësi për të bërë përkthim simultan me qëllim që të mos krijojmë gropa. E ke parasysh? Po patjetër. Të lutem Risela. Ose do jem në studio. Ose jesh në studio, por edhe në studio duhet përkthesh në të njëjtën kohë që flet doktori, kujdes. Kuptova. Doktor, shumë faleminderit që më erdhe. Thank you. We will see, si thua, do shihim shumë shpejt. You will see soon. Okay. We will see soon. I will please. Thank you very much. Jam shumë i lumtur, thot, të kthehemi. E përcjellim doktor Tihanin me muzikë dhe duartrokitje.